Zgjedhjet në federatat sportive kanë qenë një sukses për ministrin Ylli Pango. Kreu i Ministrisë së Sporteve i qëndron këtij përfundimi, pasi në morin e asambleve vetëm njëra prej tyre është kontestuar dhe një tjetër është quajtur e parregullt. Derisa nga 29 federata ka kontestim vetëm federata gjimnastikës, dhe pra atë federatën tjetër që ju thashtë të mundjes, ne e kemi pezulluar, pra kemi rënd dakord që zgjedhjet janë të rregullt. Ne i kemi bërë letër federatës botërore gjimnastikës dhe i kemi thënë, ju lutem, hajde të shikojmë të gjitha materialet dhe gjykoni. Pango pranoi se institucioni i tij është gati të vërë përballë të dy palët që pretendojnë se janë fitues te gjimnastika dhe sa asambleja e tyre është e ligjshme. Ministri Pango shtoi se këto muaj kanë qenë të suksesshëm edhe për faktin se janë firmosur të gjithë statutet, gjë që nuk ndodhte prej kohësh.